është shumë e rëndësishme që në radhë parë ky propozim, kjo qasje duhet pranohet nga palët. Deri tani kjo është pranuar nga pala kosovare, jo thjesht nga qeveria, por edhe nga faktori politik që është këtu, por edhe më gjerë, dhe shoqëria civile. Është një bazë shumë e mirë për të filluar një diskutim. Çështja është që politika është një tango që luhet nga tekstu të tangos. Patjetër. Dhe është shumë e rëndësishme çka qëndrimi mbajnë serbët. Për këtë që deri tashti dëmon sinjalet nuk janë pozitive. Ndaj edhe presioni ndërkombëtar është shumë i shtuar. Fakti që komuniteti ndërkombëtar, partnerët tanë më të rëndësishëm, kanë rritur shkallën e intensifikimit të vizitave, që janë dëmon shumë të shpeshta, tregon shkallën e seriozitetit që faktori ndërkombëtar kërkon që t'japi një herë e mirë fund gjitha konflikteve që janë këtu. Prandaj, në mënyrë të vazhdueshme, po thuj se të përjashme, janë vizitat si në Prishtinë dhe në Beograd, për të krijuar një trysni pozitive që të arrijet në një marrëveshje përfundimtare midis palëve në mënyrë që të ecet përpara. Nuk është as pak në interesin edhe të Serbisë, do mendoja unë, që të ketë një situatë të tillë tensioni, sepse ajo do pengoj në marrën e reformave të veta që ka. Domthon, është një diçka se ndonjëri mendon që këtu dëmtohet vetëm Kosova. Ato dëmtojnë rradhpar vetveten, por natyrisht edhe Kosova dhe rajoni. Ata e din këtë, por i qëndrojnë miteve. Nuk duan të ecin drejt Bashkimit Evropian. Duan të rinë tek mitet, tek ajo që ata e quajnë Kosovë, e dim gjithë se e quajnë. Natyrisht, por çështja është tash jetojmë në një epokë tjetër. Kemi parasysh edhe situatën geopolitike, sepse sot Evropa dhe bota nuk është si para 10 vjetëve, ka ndodhur shumë ngjarje fenomene, tepër shqetësuese, dhe një ndër to vitin e fundit ka qenë dhe Ukraina, që është një mësim, jo vetëm për ne, por për gjithë Evropën, për gjithë botën, se çfarë mund krijoj një vatër infeksioni, një vatër lufte, jo vetëm për Evropën, por kudo. Prandaj, që të ndalohet kjo, që mos ketë një përshkallëzim sa do të vogël në rajonin tonë gjithë, duhet që patjetër politika duhet të thrasë arsyes dhe jo miteve të shpikura ose pozicioneve që mbarten prej vitesh e vitesh me radhë. Serbia duhet të reflektojë në interes të popullit serb, në interes të stabilitetit në rajon e më gjerë. Natyrisht, dhe Kosova duhet të heci në këtë linjë për gjetur ato mekanizma, ato forma që ky bashkëpunim të heci më tej. Prandaj, unë e theksoj dhe njëherë, është shumë rëndësishme që ne në radhë parë të qartësojmë veten për çështje madhore që janë shumë rëndësi, që dalim jashtë kornizave të partisë, që kanë të bëjnë me fatet e vendit, kanë të bëjnë me fatet e zhvillimit të vendit. Prandaj, është shumë rëndësishme sa më tepër të unifikuar për pikat kyçe ajo që thatë juve, në mënyrë që edhe komuniteti ndërkombëtar pastaj të marrë një përgjigje definitive të dëshirës së Kosovës për të qenë pjesë e gjithë kësaj të përpjekjeve të mëdha për të dhënë fund një konflikti, domthonë më tepër se kujt diun sa dekadash. Shekuj.